Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Produksioni zhgënjen sërish, vëlla i madh ploton dëshirën e Olta Gixharit për të nxjerrë në nominim grupin e Luisit. Natën e mbrëmshme është komunikuar me anë të një zarfi të shtëpinë Big Brother VIP se Dea kishte avantazhin për të nxjerrë tre banorë në nominim. Pa hezituar, ajo zgjodhi grupin kundërshtar, Luizin, Kiarën dhe Efin, ku njëri prej tyre do të linte shtëpi natën e mbrëmshme. Mirpo nga komentet e shumta, vihej re se publiku ngeli shumë i zhgënjur nga ky vendim i produksionit për t'i dhënë Deas fushinë e një nominimi të tillë, pasi emrat që ajo përzgjodhi ishin të parashikueshëm. Ka gjithë javën që Olta, Amosi dhe Dea po diskutonin se si të nxjerrnin këta të tre në nominim, meqense nuk kishin asnjë mundësi i dha një dorë produksioni, kanë shkruar ndjekësit nëpër komente. Kjo bëri që të mendohej se kjo ishte një lëvizje e qëllimshme nga produksioni, pasi prej ditësh Olta, Amosi dhe Dea kanë diskutuar se si mund të nxjerrnin treshen Luiz, Kiara, Efi në nominim me anë të zinxhirit të shpëtimit. Ndaj vendimi i marrë nga ana e Deas u duk si një ndim nga produksioni për grupin e Oltës.